Form up on me. Yeah, drop my arm. Form up on me. Watch out. Oh, yeah, drop my arm. Yeah. Form up on me. Form up on me. Ben çok bombard mıydı molotov nuk? Ben niye? Ne armi gibi? Help! Ne faldo? Ne orada diyorsun? Richard, ne? Excellent work. Yeah, drop my arm. I got supplies. I need consumables. Yeah, but so is this guy caught you. I need consumables. Bravo, yeah. Excellent work. I just ask him a moment, David. Help! Enemies ahead! Help! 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 Marked a vehicle. Form up on me. Enemies ahead! Oh, shit! Mas lui ai gora burpi per mos di patel. Amış bu maçı ne yutsa?
Alton? Amesmo matxuna eutzoa da. Erroma aquí, Elton. Posso mar prestar dita? Oltan ekipa oso mar prestatuta. Elton, tenia una burra amb cap vés. Aquí poso una prestatita. A burra mi sono messo per deuce.
Asë pëm vyët. Se jok. E qësh du të mi marrë veç të o qëtë? Me pare po, po unë këmë provu, s'di që shakon e 5 era, 6 era, mi marrë 60 të cë. Këmë provu, mi a që në mërmjet bankës janë, po. Këmë provu, mi a që se kam pare kështu, së mbajke. Se? O lartë, mësë shkoncentroj më njërin, o ka këqyur për njërës. O lëtën, hinë mërana të që kje shpia dhe shtriju. Ama që është Francën. Që është rrezi, da? El të atë. Yeah.